Kurse janë dhe njerëzve gjithë historinë komike të këtij gjyqitim se është bërë qesharake. Jam super i bindur që kam bërë në çdo hap punësime gjën e duhur. Jo më për akuzat e prokurorisë, po dhe për akuzën që më ngjiti gjykata, shpërdorimi detyrës. Tini të bindur e kam bërë detyrën më mirë se kushdo tjetër nga ta që ishin nga këta që janë. Se mirë të ajës ka jurë. Shu që... A do të rikthehemi në parë? Kjo historia e politikës pastaj nuk... nuk më të ndonë siç nuk më ka të nduar në momentin që ika nga deputet për të përballur me drejtësinë, kështu që kur nuk më ka të tentuar detyra që bëja si deputet, sigurisht që nuk e bën dot ti. Do ta pranoj si një vendim gjykate dhe një vendim gjykate është për të pranuar dhe për të zbatuar sa drejt do e quaj apo jo të shoh vendimin edhe të flas. Unë di raportin tim me të vërtetën dhe me të drejtën. Këtë e di sigurisht dhe kjo s'kalon as nga prokurori as nga gjykata.